أستغفر الله. O ju robër të Allahut, toka është e Allahut, ushimi është i Allahut, jemi në mbikëqyrjen e Allahut, këtë shikim na i dha Allahu, këtë dur na i dha Allahu, këtë zemër na i dha Allahu, këtë shëndet na i dha Allahu, këtë prindër na i dha Allahu, këtë fëmijë na i dha Allahu, pse? Pse? Ma gharrakum bi rabbikum karim, çka na mashtron kundej ti Zoti i cili është bujar natën edhe ditën pe bujarisë të ti na jep. Ai kujdeset në momente dhe në çastet kur ne nuk kujdesemi. La ilaha illa Allah, o Zot falna dhe mëshirona për mëkatet dhe gjunahet dhe mosbindjet që kemi ndaj teje ya rabbel alamin. Deri kur o ju robër të Allahut, deri kur e ti thomi një ditë Allahut, o Zoti im, ku marr sot në ruku dhe në sejdë që të të gëzoj ty ya rabbel alamin. Ilumja ilumi që e gëzon Allahun. Lallah ashaddu farahan bi tawbati 'abdi. Wallahi Allahu Jelle Jelalu gëzohet me pendimin edhe kthimin e robit tek Allahu më shumë se sa gëzohet baba kur i vjen djali prej gurbeti. Po wallahi Allahu gëzohet, Allahu të don, Allahu kërkon që ti të kthehesh atij. E Zoti Jelle Jelalu i shpalli Davudit alayhi salam dhe i tha: O Davud, po ta din mëkatarët se sa unë përmallohëm për ata, ata do të kishin vdek për përmallimit për mu. O Davud, po ta din gjunahqarët, ata që moti se kanë shkit pragun e xhamis, se sa Allahu Gjelle Gjelalu përmallohët për ata, vallaj, ata do të kishin vdek për përmallimit për Allah. O Davud, ki është përmallimi im për ata që më bëjnë mëkate, po si është përmallimi im për ata që i bëjnë sejdë Allahu Gjelle Gjelalu.